Një ngjarje e rëndë ka ndodhur këtë të premte në Kallmet të Lezhës. Administratori kësaj njësie, Besnik Simoni, 41 vjeç, është plagosur me armë zjarri. Policia ka njoftuar se ngjarja ka ndodhur pas një konflikti verbal që ka nisur në zyren e tij. Uniformat blu kanë identifikuar autorin e dyshuar dhe po punojnë për kapjen e tij. Autori I dyshuar quhet Altin Marku. Sipas policisë, Simoni është plagosur në rrugë, ndërsa nga informacionet paraprake mësohet se administratori I Kallmetit ka marrë 3 plumba, sapo ka hipur në makinën e tij. Ai është dërguar më njëherë në spitalin e Lezhës, ndërsa gjendja e tij është paraqitur e rënduar dhe për këtë arsye është nisur në spitalin e traumës. Në vendin e ngjarjes ka shkuar policia dhe vijojnë hetimet, po ashtu uniformat blu po krijojnë zonën për të bërë të mundur kapjen e autorit.